Ti ke qenë pjesë e korit të kishës, apo jo? Po, kam marrë pjesë nga klasa 7-8. Këndonim, ishim në fakt gjithë stonatura, po ja dolëm banë që të pak të... Ti ishe stonatur? Po, i vogël, akoma i papjekur mirë, me gjithë se isha shumë i angazhuar me shkollën e pionierit që ka qënë atë ko. Po, përveç që si korist në kish, kam qënë edhe shërbyë si priftit, kiriket, quhen, dhe më thënë për fene krishter, dhe deri në moshën, deri në vit parë të shkollës mesme, që pastaj u shkëputa sepse ju futa... Se u shkëputa nga prifti. Ju futa më tepër muzikës, u shkëputa nga prifti për shkak të politizimit që ai shpesh herë përpiqte të jepte meshës duke bërë ato predikimet e veta, kështu që unë mbase... Bënde dhe politik prifti, ja? Po, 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 ishte i qik shu një ndërthurje mes fesë dhe politikës. Ishte shumë demokrate prifti që kemi pasur atje, kështu që prandaj u shkëputa. U shkëputa, jo sepse nuk jam. Okej. Jam liberal dhe demokrat, po sepse nuk më pëlqen që feja, un jam shumë besimtar, nuk më pëlqen që feja të përzihet me